informacioneve tona pas ndërhyrjes kirurgjikale që kreu 2 ditë më parë, kryeministri Edi Rama ka lënë ditën e djeshme spitalin dhe është kthyer në banesën e tij. Kreu i qeverisë kaloi natën në qendrën spitalore Nën Tereza, ku qëndroi në monitorimin e mjekëve pas operacionit të hernies inguinale. Ndërhyrja e kryer nga profesor doktor Arben Gjata dhe ekipi i tij mjekëve erdhi pas një paralajmërimi që Rama bëri vetë në muajin gusht gjatë një vizite në QSUT. Ishte i njëjti ekip mjekësor që në muajin prill kreu operacionin kur Kryeministri Rama hoqi apandesitin.